Mirë mrama të gjusë të dashën, mirë mrama të gjithë juve, për shpresoj që jeni mirë dhe keni pas një ditë të mirë. Për i takomi në Deep Podcast me mua, Agën Rexhepi në frekuenca të radios më të madhe në vend, Radio Dukagjirit. Dhe përveç në radio, jemi live edhe në YouTube, dhe aty e keni mundësimin andjek sonte në Deep Podcast, për edhe programacionin e tjetër të Radio Dukagjirit. Kanali zyrtari Radio Dukagjirit është në potën jetin emrin, edhe në YouTube. Kështu që mos e humni mundësinë edhe me na pa gjatë kohës që po ashtu na dëgjoni në frekuencat e Radio Dukagjirit. Sonte kemi me diskutu për një temë e cila është konsideroj jashtëzakonisht e rëndësishme për të gjithë qytetarët, edhe është një temë të cilën nuk e kemi diskutu mirëfilli dhe me qëllimin e mirë në diskursin publik, pothuajse kur. Kjo është përshtypja që unë e kam, po më gjatësisht kemi me diskutu për çështën gjatë kësaj episodës, edhe tema që kemi diskutu ka të bëjë me ngacmimin seksual. Çka konsiderojmë ngacmim seksual, çysh manifestohet ngacmimi seksual në shoqërinë tonë, e cila ndër të tjera është jetë patriarkale, cilat janë praktikat e disa prej institucioneve deritash, por edhe përvojat e aktivisteve, janë disa nga pyetjet që kanë marrë përgjigje gjatë kësaj epizodës, në të cilën kam diskutuar me kolegen time, sociologën dhe aktivistën feministe Rita Berisha. Mirëmbrëma dhe mirë se keu Rita. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Që tash rikujtova që jemi kolegë, jemi sociolog së bashku, për fat të mirë. Ketë më të mirë ti jam sociolog. No, po më sinat të njëjshëm. Po tregona shumë subjektive në këtë pikë, po vlerësoj që sociologjia është diçush një farë departamente edhe universiteti që të mbush me dije edhe i prekej temat sociale edhe unë jëmë shumë i thtore e temave sociale për shkak se ka njerë konsideroj që problemet nuk janë individuale, so janë shoqërore, sidomos nëse jena të folë për problematikat e grave si aktiviste feministe, janë të gjithë anshme në përkrejt shëqnit, manifestuan ka njerë ma shumë ose ma pak në përvendet të caktume, edhe me përqato me ndoj që sociologia është ta mëna jo që ta ofron brumin kryesor për me mujt me i diskutu, me pa qka janë, qka nuk o të shku që është duhet në shëqni, mirë po edhe qysh me i regulu që to probleme sociale me cilat balafaqohem. Kjo keni marketing i shkurt për departamentin. Që ta të lashme përfundu, se që pajtohem me gjitha që i the. Qyshe përmanda dhe në fillim të bisedës, Rita, një prej qashve që kemi diskutu na, pro nga ngacmimi seksual, si një problematik shëshrore, e ka, unë e konsideroj që nuk e ka pas kur një diskutim të mërë fillë shoqëror. Do të thonë, në për debatet televizive kur është diskutu, ka pas shumë tendenca me e banalizu diskutimin edhe kom përshypin që mërë fillë, hala nuk e kemi të konceptualizum si shëshni çka do të thonë ngacmimi seksual. Edhe për shembull është kjo tendenca feministe radikale janë të hetepru edhe me këshyrë tash atë do të thonë banalizohet pak a shumë çatu diskutimi edhe me ik problematikës në përgjithësi. Qysh mendon ti që e percepton kështu shoqëria kosovare punën e ngacmimit seksual, ose qysh ish shumë dash me e definu? Unë mendoj që aty fillon problemi, që na nuk e mendojmë ngacmimin seksual kështu si dukuri, nuk kemi një diskurs i cili na edukon çka është ngacmimi seksual, qysh ndodhe, në çfarë forma mundet me ndodhë, edhe për që ato ka njerë mendoj që si cili diskutim që vjen mandej, me ndodhjen e ngacmimit seksual banalizohet për shkak se ti nuk e din çka është në mënyrë që për me mujt me e trajtu. Do me thonë, krejt veprimet të cilat vinë pa pëlqyeshmërinë e njënës palë në raport me temat seksuale që i përfshin edhe hajgarët është formë e ngacmimit seksual, për shkak se pala tjetër nuk o kun të e dosh që atim të diskutimit, ose nuk pido këtë fani që ajo hajgare, simple as that. Edhe krejt që të format të ndryshme që hinë nga cmimin seksual, që më ndekë ti ki forma shumë të ndryshme, catcalling në përruk, se nuk jemi sigur që kemi fjallë shqip, mungesa e fjallëve shqip ka njerë e bon haloma të komplikume Ajtua. Me mujt me trajtu si term. Për që ato unë menoj që diskutimin, ishim duft me fillu me fjallën consent. Edhe consent është pëlqyeshmëri, leje. Mirë po, na nuk e kemi një fjallë të definume, qësh është në anglisht consent. Se consent në anglisht zakonisht përdoret për në raport seksual. Dhe me thonë, në pëlqyeshmëri seksuale. Na në gjuhën shqipe nuk e kemi një fjallë të
designated ose që përdoret vetëm për me dhon leja ose pëlqim seksual. Edhe që tu fillon problemi, për shkak se njerëzit thonë ka edhe djem shumë të mirë, domethënë qytetar shumë të mirë dhe shumë të vetëdijshëm që kanë janë ma bojnë kadal. Këtë po pajtona, asune nuk jam prën nga cmimeve seksuale, veç kua që ajo linja që e donë flirtin prej nga cmimit. Kështu që në një situatë hipotetike, ku ti je me një klub, ose ju gjithqysh me një klub, ose je në rrugë, ose je me një kafe, ose je në librari, ose je në dyqan, ose je në një podcast, wherever you are, edhe je ka donë me flirtu me dikën, po nuk po donë me nga cmu dikën, që aty duhet me uqqyr consent. Pëlqyshmëria. Apo t'jep leje personi tjetër që te në një me mujt me bo hajgare, në ndë, apo t'jep leje me mujt me komplimentu, për shkak se e kena një edhe këtë fjallën a është komplimenti nga cmim. Munët me qenë, në qëfë se unë nuk po du me u komentu nbi diçka, qoftë për të mirë apo për të keqë, se nuk po t'jap leje për me i thonë që ato fjallë, he në kuadër të nga cmimit. Dhe me thonë, krejt idea është që a ki pajtu e shmëri për me mujt me i ndërmarë hapat. Po mënoj që aty bote dhe dalimi në mes të një mardhenje seksuale edhe përdhunimit seksual. Është pikrisht e konsent. A ka pëlqy e shmëri të të dy palve për me pas diçka tutje. Për diri sa ka pëlqy e shmëri, jemi këtë në regull, a është flirt, a është marrëdhënie seksuale, ajo nuk na takon mandej neve me komentu, për shkak se ka ndodhur mes presumably dy personave të rritur mbi moshën 18 vjeçare, për mos me rrok ligji, edhe mandej çka do që zhvillohet mes dy personave të rritur me pajtueshmëri të dy palëve, veç është komplet në regull. Mirë po përderi sa njëna pol nuk e dëshiron, nuk e kërkon, ose nuk ta jep lejon, që aty je në rrezik të nga cmimit seksual. A ma e kom për shtypin që shëshnin tonë për shkak të mendësisë patriarkale, pëlqyeshmëria nuk më varet kur prej qikave, prej grave, gjithmonë qysh e sheh situatën një djallë, një burr. Për shembull, më vonë shumë për shtypin që përmend edhe klubin e natës, sepse më herët para se mi fillu diskutimin kështu këtu në podcast e diskutum që çështje që e kam përshtypjen kështu, po më duket një farë përshtypje kulturore ndër të tjera që e moralizon ekzistencën e gruas në hapësira publike, që nëse shkon me një klub të natës, ajo aty ka shku vesh me flirtu djemt me to. A dhe në thonë, nuk ekziston mundësia që e ka shku mu knash për vetit, dhe ajo është larg mendjeve të njerëzve. Në thonë, aty ka shku vesh për me, për kudion, për qëllime, se për me përmbush djemt shqiptare, djemt kosovare, dhe që aty menoj që është problematik në vete. Unë menoj që aty vjen në pa dalimi gjinor në mënyrën që është na, si qenje njerëzore, e po mënoj klubet e natës specifikisht, është mënyrën që është na, si qenje njerëzore, e shprejmë seksualitetin tonë. Gratë nuk e shprejnë seksualitetin e tënë të shku në klub, për shkak se gratë shkojnë në klub shumë shpesh me shoqet veta për mu knaq edhe me këcy të natën. Po mënoj, mundot mu konë dalim gjinor, nuk jam gjithqyshe sigur që, se, po mënoj, po kom qef me besu që ka edhe djem të cilët shkojnë për klube të natës, veç për mu knaq, apeden, veç për me ngu muzik të mirë, veç për me mujt me pi, me have a night out, me qka do e cila i ofron një loj knacije një nëspala po tjetrës. Po unë e menoj që janë do vene të cilat na i kena maru edhe dizajnu në mendjet tona, qëtu mendja është kryefjala, edhe mendjet tona janë patriarkale, përshkak se shoqnia o patriarkale, edukimi jonë o patriarkal, edhe tash prej perspektivës së burrave, kur ti shkon me një klub, ti e aty për ta. Se për ta është e pa mundun që ti kush vëgjithon me dole dhe për me këcy. A den simple as that. Nuk përdo kur gjo tjetër. Kjo bindja kulturore. Exactly. Edhe tash në hapsinën që në mendjet patriarkale është designated. E përcaktume, e ndërtume me qëllim që burrat me mujt me flirtu me gra,
Atëhere, qush është e mundun që gruja në një me pas të drejtën me thëmë jo, se po më nëjë që tu dele dhe dalimin në mes objektit edhe subjektit, adin subjektit, qenja njërzore, mundët me marrë vendim për veti edhe me thëmë jo, ose po, ose nuk jëmë bashkë shumë e sigurt, adin edhe krejt këto jëmë përgjigje, legjitime që dikush mundët me i dhonë në qëfar dhe situate rrëth pëlqyeshmëris për diçka, dhe jo do mësë dëshmërish veç seksuale, apo do një pije, si jam bashkë sigurt, apo do një lang të portokallit, valan është apet du dredhës, adin krejt që to, leje dhe pëlqyeshmëri momentale, na i kemi si shoqni të lejume vetëm për burrat, burri ka drejt me vendos, burri vendos në një cilës grupi afrohet, edhe në ndy që ka dënë me bo me atë gru. Ndërsa grus në anën tjetër i hupët subjektiviteti, i hupët qenja njerëzore, përshkak se në shoqinit patriarkale gruja duhet me knoq, me egzistu për burrin, edhe në shërbim të burrit, edhe për me i plëcu nevojat edhe kërkesat e burrit. Mirë po në lidhje, kështu të shëndosha edhe të mira, këtë esenca është me pas një farë barazie dhe një farë kompromisi në mes të qiftit. Një thonje për martesën që mu personalisht më pëlqen shumë, thot, është si një ure ngushtë, në të cilin një herë duhet me hecë njëni një herë tjetëri. Mirë po në martesa tradicionale, shqiptare, patriarkale, aty burri o kënë të hecë, të udheq me qka për dënë. 2 metra diferencë dhe ma dhe e ko grundi, kënë aty e mrapa. Po se qashtu ka qenë praktikë, që sinqeresht, dhe me thonë që ajo përmëri, ta shka ndryshu gjonat, po historikisht shihet, dhe me thonë që në hapsira publike nuk jenë pa burri dhe bashkëshorti dhe bashkëshortja bashkë, se dorëpërdore s'ka më shpreje. Ata nuk kanë guxu as mi thonë janë i tjetërit në emra, o ti njeri edhe o i grua, dhe me thonë ajo ko njeri, kjo ko në gru, se gruja nuk ko njeri vetë, adhe njeri o veç burri. Dhe me thonë mënyrën edhe gjuhën që shë kemi strukturume, ta dëshmonë që na, na veprojmë në një shoqëni të i për patriarkale. Edhe për që ato po mendoj që është shumë me rëndësi që kur folët për konsent dhe pëlqyeshmërinë, është pashtu me kuptu që subjektet kanë drejtë mës me dhonë diçka. Pa asnjë arsyetim, nuk ka nevojë ejo pse, ejo qysh, ejo po, po, unë e jëm pika e djali, tani shumë mirë, kofsh për veti, suksese. Po, edhe unë menoj që ka njerë dhe qosja është që ajo që e bën dallimin në mes të komplimentit edhe nga cmimit seksual. Pajtuan. Tash, po du shumë me unalt e që kjo edhe me e shpjegu se e kom përshtypjen që nuk i kena shpjegu bash si dy verzionet të ndome edhe e kom përshtypjen që djem të ri kam fillu pikrisht për shkak të mendësisë patriarkale me mendu që nga cmimi ju pëlqen qikave. Me marë kompliment ose në shumë i mirë, si për qikat, si për djemt. Edhe që tu përfundon diskutimi rreth komplimentit. Se është tani mirë, për të dyja gjinit. Nga cmimi në anën tjetër, ka të bëj pashtu me qasjen. Për shkak se është shumë regull nëse ti, une, ajtjetri, kur dalim edhe njoftu me dikën edhe menojmë që është shumë i bukur, ja, i qasim në mënyrë njerëzore, e shkoj i thonim, hej, po më doko shumë i bukur, a kisha mujt me ta bli një pija, apo dënë me pi një pija bashkë me mu, something like that, sa me hop diskutimin. Kret ideja është që në momenti kur unë e thëm jo, që ka ndodhë që atë, a ko më në drejt me thonë jo, a o legjitime, joja e një gruje, ose në qofë se unë nuk po du as me të këthy përgjigje, se jo së më ka pëlqy as mënyra që shmu ki qas, edhe të këqyri pak si shtremt, edhe bëj, edhe pe largëj, diqysh kryt, edhe për, adin, asështë edhe që ajoj joa, se po mënoj mënyrën që shë na e mësojmë jonë edhe pon, për mu mënoj që adin në krejt situatat e mund shme na di me i lecu për mos kërë vjen punat e pëlqyeshmëria. E kom përshyp Merita që është një diçka që na mësojnë aqysh prej fëmijë të vogël, dhe me thonë, unë po mëri, kom pa shumë rase që familjarët e mi për fat të keq, fëmijëve shumë të vogël, ashtu fillojmë jau instalu në me e ngucet që qikën, atin se është interesant për fëmijët, është argëtuese edhe për ta të rritunit, me mësu një fëmijë qysh me ngacmu një qikë në rrugë, që sinqeresht është fa praktike që ndodhë. E në anën tjetër, në gjithmonë e kumbo që të idin, në thonë në shtatë të ngëllën pak banale dhe nuk është shambulli paralel maj meqëm, po thëmë që kafsha nuk e ka në shta intelektin, për me e intelektualizu epshin e vetë seksuali dhe për me e kontrolu epshin e vetë seksuali. Edhe një riu si një qenje me logik që ka një intelekt që i zhash me dalu, i zhash me e bo diferencen,
edhe me kontrolu epshin e vetë seksual, sepse njerëzit e tjerë nuk janë në shërbim të epshit tonë seksual. Edhe rritmisht konsideroj që edhe në qovë se një qik potencialisht mundet me qene interesume në ty, pra i dukosh i bugre të tjera të tjera, nëse kemi u qas në qatë mënyrë, thun të e seksualizu, të objektifiku trupin e saj, e të tjera tjera, të mëse po atës një qenje njërzore, po të e pak shumë vishë në shërbim të epshit tonë seksual, nuk kam e pas shanse që aty më ndodhë diçka. Adin, do më thonë që të jo me pëlqyeshmëri të paktën, po, se jo mundet më ndodhë diçka me dhun, fatkeqësisht, edhe që ajo është praktika të cilën e shohim, edhe po, është shumë e vërtetë, unë mendoj që pikërisht mënyra që shërritemi edhe edukohemi, sidomos te pjesa e seksualitetit të njeriut, është shumë e rëndësishme, për shkak se në një unë mendoj që si qenje njerëzore, na jemi të marrur me mos me mujt me e lëndu dikon që është i barabart me ty. Dikush ose duhet më konë ma budallë se ti, që ti me mujt me e lëndu, duhet më konë ose ma ju i blefshëm se ti, ose mos më konë i barabart me ty. Edhe në krejt studimet sociologjike, mbi krejt krimet e njerëzimit që ka ndodhë, tregohet që vynë një farë dehumanizimi i tjetrit për me mujt me e lëndu që ato. Edhe unë konsideroj që kena mëri në një pikë në të cilën a e kemi dehumanizu grunë mjaftushëm, deri në pikën ku subjektiviteti i saj për me refuzu edhe mës me dhonë pëlqyeshmëri, nuk mirët parasysh prej burrave. E që është e kundërta me gratë. Na, për kundra zi gratë mësojnë shumë dvogla që kur dikush thot jo, ose zbën, ti dush me nejt edhe me shujt edhe mu ull. Dhe me thonë, a i mësojmë gratë në një mësë më konë rebele, në sensin që jo do mësë dëshmërish në seksualitetin e tëne. Mirë po në gjithë qka të grave dhe në qfar do sjelje, të cilat shëqnia i konsideron që jënë të palejushme për grun, i mësën prej të vogla që joja e një burri duhet më konë përfundimi i gjdo lloj diskutimi. Ti nuk i drejt me pyt, mandej po ka dalë pse, ose qysh, ose tek. Dënë me thonë, unë e maj vetën në menë në shkollë fillore, kur unë menoj që u konë hera e parë në të cilën në mënyrë të pavedishme, e komësu që ka dënë me thonë, dikosh me ta eduku trupin, para kejtë klasës, përshka këse e kom qitë komën mi komë, po... Dërmethon, e kom qitë komën mi komë që sheqesin burra, dërmethon, jo kështu të palju me adin që shepojnë gratë, po e kom qitë kështu, edhe kom pas një arsimtare e cilja më ka thonë, ashtu ullëm burrat, ti nuk je burë, ullu si gratë. Nëse dërme qitë komën mi komë, dush me qitë qështu, dërmethon, na imsojmë gratë për jonë, edhe gratë jonë shumë të vedishme mbi fuqinë e fjallës jo, për diri sa burrat i mësojnë me sfidu fjallën jo, me sfidu pak autoritetin. Edhe na ideali që halo nuk e ka lejen e kerrit, edhe ja merë qelsat babës edhe del me bok kruka, teknikisht keshim me acene edhe thujmë ku sa kuler, sa i fuqishëm, sa i guximshëm. Edhe kitë këto fjallë, jon faktikisht pozitive mbi veprimin të cilin personi e ka bo. Na nuk jena të tentu me shejmë edhe me thonë ka dalë bre se kemë bujt me riziku dikon në komunikacion ose edhe vetë vetën kemë bujt me riziku në komunikacion edhe babës kemë bujt me i qitë problem shkoku që kirri është në emër të tina edhe qëfar fëmije i pa edukum ose i pa vedishëm mbi pasojat që mundet mi pas aksioni në këtë rasti atë ideali. Po jo na e encourage se inkurajojmë, nxisim edhe e shtym djalin që gjithçysh me vazhdu me bëhet se i guxem shumë shumë bravo shumë mirë. Po edhe më hipotetikisht edhe... në rrashin e njëjtë veprimit, më fal, në rrashin e njëjtë veprim për shkak mes djemve dhe çikave. Do të thonë nëse një djalë që është i ri ka shumë të dashur, ai është player i shtëpisë, ai është e djali i babës, është kulleri i shtëpisë. Edhe imagjinojini vetë çka kish ndodhur nëse nëse një çike ka po të njëjtën numër të partnerëve, çfarë mund të më pasni djalë në një familje? Ajo është e përdalë, ajo është marrja shtëpisë, është shumë shka tjetër. Po mënoj kjo e përdalë ka njerë më do këtë, është fjallë e buta, e dinë se na kemi kriju terme shumë të ronda. Që nuk do nga përshka të cenzurës me tonë. Po mënoj, nuk po du me i thonë fjallët për me i thonë, po mendoj që na kemi kriju terma shumë ma të rondë, edhe shumë ma dehumanizus edhe shumë poshtrus turprus për me i turpru gratë të cilat i bojnë po të njëtat veprimet të cilat i bojnë djemë. Dhe në me thonë për deri sa një djallë ngritët në
statusin e ti social, se është player, edhe i shkon mua beti me qika, dhe kote në kote mundet me nëzun qika, din, se na qikat... Qashtje pushteti. Po, qashtje pushteti, adin, ata janë ata që jenë nëzun, në kapin, adin, ti e kryn aktin mbi dikën, se ti i fuqesh mbi qatë objekt. Une e kom qitë kimik, dhe me thonë gjusësisht, është prënsi e kam me pas. Edhe menzon është e njëjta, menzon është kur ti ekip në prënsi edhe në pushtetin mbi një qenje tjetër njerëzore që again ta tregon qat që ta dëshmon që ato që e thash prej fillimit një parloj dehumanizimi deri në pikën kur joja e një gruje bote pavlefshme, se ajo nuk është e barabart me ty se ti e zan ato. Nëse ajo është e barabart, ju të dyt jeni zonë jeni me tjetrin. Po jo, ti e ki zonë dikon për shkak se ajo nuk ka subjektivitet në krejt këtë fush, edhe për që ato nuk pranohet joja e grave. Për shkak se unë menoj që po ashtu që kjo dominanca deri dikon e ka kriju një far mentalitetin në vetit të djemve, edhe menoj që mënyra e pashëndetshme e edukimit seksual ka ndiku, se pa u folë kursit tim për çka është edhe ta mund që shduhet, djemët shumicën e jo edukimit, është çka po du me thonë, jo edukimit seksual e marrin prej videove pornografike, edhe prej rrugve, edhe jo prej librave edhe realitetit. Edhe mandej që ato tentojnë me përkthy në realitetin e tëne, e që zakonisht këto video janë të dhonshme, të këqia, të damshme, përshkak se nuk e mëson pëlqimin, nuk e mëson një bised në mes të dy partnerëve të barabart, mbi qka pëdojnë me bo, deri ku janë limitët, qka është okej, qka nuk është okej për me ndodh, edhe qka pëdu me thonë është që krej që kjo mungese edukatës, shtoja këtu dehumanizimin e grus, ma ndi i bom burat me uni që kanë superioritet mbi jon e një gruje. Edhe për që ato edhe qasja e të në botë e dhonshme. Unë nuk menoj që qasja e dhonshme vjen natyrshëm. Unë menoj që qasja e dhonshme është diçka e mësume edhe e normalizume. Edhe tash kur ti si fëmi i vogël të ngutë sa ato, ti mësush që ajo është okej, okay, që ajo normale, se dikush të ka mësume e bo qatë sen. Është njëjtë që mësoj me shkru, na mësoj me shkru për shkak se një person i rritur, një autoritet, një mësuse, ta ka abdorën, ta shpjegon që shbot shkronja, edhe te po të njëjtë atë shkronja që ti ka mësu dikush, i shfrytëzon për gjatë gjithjetës. E njëjta ka të bëj me kulturën tonë edhe mënyrën që i zhvillojnë marrëdhënjet seksuale. Një fëmis i thojnë ngacmëje, edhe e merë që ato për të mirë qenë, e merë si një metodologji, një mënyrë, një nga rastët, qysh duhet me ju qas një qikës ose një grus, edhe mandej shtoja këtu dhunën e përditshme të cilën e shohim, shtoja këtu pushtetin patriarkal të burrave ku gratë janë në shërbim në tyne, ku gratë janë në shërbim të burrave, pa mundësin e grus për me marë vendime, se unë mendoj që është shumë e rëndësishme me u diskutu edhe që kjo pjesë, nësa ata ishin rrit në për familje në të cilat në ana ka drejt mi thonë jo. Edhe që aty me përfundu një pjesë e madhe e diskutimit, është e njëjtë me mënyrën që është ata mandej e reagoj në mënyrë seksuale në tetë të tjerët, duke përfundusin nga cëmus, fatkecesht, përshkak se nuk marrin leje, edhe nuk e njohin fjallën jo. Unë përdu me undojnë në dy pika pak më kryesore, të puna e veshjes, edhe të puna e catcalling, shu vishë qka me, do me thonë, në shumicin e raseve, kur flasë për gacimin seksual në diskursin publik, qo për mes medjave ose formave të tjera, një prej karakteristikave, së një prej gjanave që masë shumë të i për të rëndzi, është veshja. Edhe hulumtimet e ndryshme tregojnë që në fakt veshja nuk është një ndër arsyet, dhe më thonë që e jep lejen për qëfar do ngacmimi ose qëfar do komplimentit tjetër. Pra, raportohen edhe ngacmimi seksuale nga vendet islamike, pra edhe nga vizita në Mekë dhe në Medinë, kur kanë qenë, dhe më ka pas raset të raportimit ngacmimi seksuale, dhe aty supozohet që gratë janë të veshura fund e kry me, dhe më thonë, me mbulesën fetare. Dhe më thonë, po ashtu, në të njëtën kra, jo, edhe shumë, I'm getting to my point, në anën tjetër ka edhe shumë murgesha që
po ashtu raportojnë nga cilësimin seksual që ka ndodhur brenda kishës dhe hapësirave të tjera fetare, që tregon që veshja nuk është një arsye pse dikush mund të më ngacmosë, jo, por praktika, sa më pak që është vesh komfort prishmërive të shoqërisë një çik, ne në nën vetë dijen tonë krijojmë kështu mundësin që ajo është vesh për më ngacmosë njerëzit e tjerë. Po, sa i përket veshjes, veç po du me ilustru me një shambull shumë praktik. Është një video e cila pa të qarkullu një ko në internet, nuk po jemi sigur të e kipo, ka ndodhë në Iran në qëfëse nuk a bëj, edhe me qenë se jemi të Irani për shpresoj që dikur gratë kanë me fitu lirin me u veshë që shdojnë. Një gru në Iran është të hecë shkollëve, edhe në momentin kër e qënë komën për me emri shkollën tjetër, i del pak kjo via e komës që e lidh këpucën me zogu i komës. Edhe ajo gruja fatkecisht ka përfundu e përdhunume dhe përmenoj fillimisht e nga cmume dhe mandeje kam përdhunu seksualisht me qatë pjesë që ju ka po. Ndërko, na ketë jemi njerës të cilët deri dikon në diso hapsina kemi shku edhe në përplazhe detit, edhe na e shohim zogun e komës dhe zogu i komës kërkujna të pak të në plajsh, halo nuk më karo me një lloj të ngacmimit seksual që specifikisht lidhët me zogun e komës. A beden se o shumë normale me e pa zogun e komës. Kështu që unë menoj që veshja për kundrazi ndikon në ato se sa jemi të liju me pa të tjetri. Dhe me thonë, një gru në Iran ka përfundu e nga cmume dhe përdhunu me përshka këtë zogut, për deri sa në plajshe normale njerëzit dalin, ka edhe plazhe nudiste dhe kërkushuk shkon me ngacmu seksualisht kërkan. Edhe për që ato po du me tregu që veshja nuk është kriter i ngacmimit. Kriter i ngacmimit ka të bëj me mendsinë e burrit, po më në ju do më zdoshmërisht dhe që të burrit. Kryesisht të burrave, hajde më shte bojnë akshë një farë amnistimi të burrave, po në thonë ata që prekën, po, më në qenë pjesë e problemit, po ashtu. Exactly, po që ka po du me thonë është që shumica e nga cmuzve janë burra, edhe na po e tregojmë qysh vinë burrat për me qenë nga cmuz, unë nuk menoj që dikush lindë nga cmuz, janë kulturë e cila riprodhohet edhe mënyrë e funksionimit të shoqërisë që i lejon burrat me qenë nga cmuz, se për ndryshë ata nuk ishin bazë drejt me e bo atë akt, veç ta përmëndoj edhe që ta të veshjes për me e përmbyll krejt, menoj që edhe mënyrën qysh artistat kanë tentu me thyqë tabun e veshjes, është ka njerë e mirë me u përmend përshkak se menoj që ka njerë kur të shë edhe të balapachush me qatësan, të bjen pak krejës, adhe nëse e ki një diqysh e ki pak ma face to face, balapachuhësh në mënyrë të drejt për drejt me një pjesë të problemet. Edhe për që ato kësha dasht me potencu një prej ekspozitave shumë të njoftuna në Etiopi, e cila u konë e qujton what was she wearing, qka ka pas vesh ajo. Edhe kur të hen me e këqyr, po menoj ka pas edhe përdhunime dhe ngacmime që ka ndodhë mujve dimnit, kështu që ti e din që gruja ka qenë ku ke këmbë mbuluar, po ajo prapë se prapë është nga cmu. Edhe që ka po du me thonë, është ka njerë me hinë për qatë ambient, edhe veç me i po që ato tesha, edhe me mendu që dikush të në tonë me legjitimu, ose me e shfajsu krimin që i ka ndodhë dikujna, të u thirë në veshje, të shtim pak a shumë u balafaqume që të pjesë të problemit në mënyrë pa kërku faljes, e ki që aty, s'ki ka ik, a bëdene dhe e dush me u balafaqu më ndi me qatë pjesë të problemit. Edhe, po mënoj, ka ndodhë shumë ngjajshme një kampanje dhe në Kosovë për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës, ka pas organizatat të grave të cilat e kanë dhuru fundin e një gruje të vitit 1999, në ekspozitën që o majtë në stadiumin e Prishtinës. Edhe që ajo menoj që mjaftën për me tregu që veshja nuk është
aspekti kyç i dhunës ndaj dikujna, e aq ma shumë nga cmimit edhe të gjitha formave të dhunës pra, në baza gjinore. Pra, unë veç përdu pak që tu me diskutu, sepse shumë shpesh me shokë që nësha nuk janë të njëtës mendësi dhe ideologi si teme, se kam pa të mund këtë gajle, për e qysh du me hi në forin a me një qikë. Edhe të më thonë, okay. Tash, që kjo shumë rëndësishme, se për mduku që na e zbërthyme për ka shumë kështë diferencën mes flirtimit, edhe mes nga cimjet seksual. Pra nuk ka kur gjo të keqe në qose me një hapsir, ku dë qofta jo, a në rruga, në autobus, a në pun, a në klub nëndës për të pëlqen diku shqitë. Nuk është probleme që aty, asë nuk është probleme që me shku me i folë që shduhet, mi afru një pije, mi adhoni kompliment, pra nuk është probleme i ndërveprimit sa është i tendencës nga cimjet seksual ose nga cimjet seksual për se si fenomen. Pra kitë varë që është e përmendin disa herti të qasja, mënyra se qysh i qasë me dikujna që na pëlqen. Tash nëse në qoftë të se, na jemi në kerë dhe për na pëlqen dikush, ti peqel gjamin i për përte, të hangësha këto, të hangësha ato, nuk kam ndodh kur. Po kur di shka tjetër dhe ndër të tjera është vepër penale. Është vepër penale, për cilën mund është me u dënu deri në 3 vite burg, edhe po mënoj ishtë duft me u dënu qysh e parashe ligji. E vetë mja pjesë e keqe është që të na ligjët jënë të shkru me shumë mirë në letër edhe mande i realizimi të në edhe zbatimi të në nuk ndodh kor. Unë menoj që po ashtu që numri i madhin nga cmimeve ka kriju një pasiguri shumë të madhe edhe ndërgro. Përshkak se po më nëjë kjo veprimtaria e catcalling po më lënë shumë përshtypje përshkak se gjatë kusës studimeve unë kisha harru si fenomen, adin, dhe më thonë që këtë. Kom studiu në Islandë dhe në Holandë. Shkolla që... nga cmimi seksual është shumë e ulët. Është ben i parë për parazi gjinore në botë. Edhe... Tu harru që vish me dojnë rrugës kështu ferë në vete për qikat. Po, ferë në vete për qikat. Për me shku deri në fakultet, në Universitetin e Prishtinës, unë garant I lost count, sa herë më ka ndodhë me më folë dikosh në rrugë, edhe me më lëshu fjallë, edhe të shinkohë mbile fjallë të qiftit të komplimentit, adena është ngacmim, është ngacmim, është vepër penale, por veç paramenoje një so kreativ edhe të dhunshëm din më konë fjallë të cilat të lëshojnë rrugës edhe pëmënoj ajo të hongësha, të bufësha të cilat na i cenzurani dërme të na këto e kena një cenzur ama që ajo nuk cenzurohet në rrugë. Që ato nuk ta cenzurën kërkush në rrugë, dhe me thonë qaq keq jemi të i eduku generata tona, që në media edhe gjithka tjetër t'i e ki një nivel të cenzurës, mirë po ti qatë cenzurë nuk e ki në rrugë. Edhe në rrugë mund është me një se cilën fjallë, prej ma pështrusës edhe ma të keqës, deri të ka njëherë fjallë të bukra, po që ti shtin e thë të mbarkë se ti pion nëllë, edhe nuk pranën që ti pëdën me shkum fakultet, simple as that, aden e ki një provim edhe nuk i ki ment a je ka dukur është bukur a jo, edhe a je ka i pëlqen dikujna tjetër a jo, edhe kur nalë dikush edhe ti i thu jo, falemderit, jom të shku se kam provim më fakultet, edhe a i tipi fillon me i sinkronizu shpejtësin e kerrit me hapat e to, veç a mundëni me e paramendu sa friksu sa është, se ti e din që aj nuk e merë jonë për përgjigje, se ti veç ka ki dhoni erë jonë për përgjigje. Po mënyrën që aj i sinkronizën, ma ne i shpejtësin e kerrit me hapat e to, tregon fort mirë që joja jote është e pavlefshme mbi situatën në të cilën ti jetu ndodh. Edhe që kjo të ashtën pak edhe alarmin, edhe tutën, edhe frikën, edhe mandej, edhe më koni njeri normali cili për një me e kuptëm fjallën jo, edhe më të qasë që ashtu, është qasëja e cila automatikisht këthen në një traumë, përshkak se ti e din që shumica nuk e kuptojnë fjallën jo. E veç të kthela edhe të qikja se përdu me tretë se përdu me kalzu dherim pun që unë kisha harru që i egziston nga cmimi seksual në formën e catcalling. Më nalë dikush pikerit edhe me të përshpërit tu ti e qeni rrugës, adin as e këskës ose pëmënoj unë që ashtu as qenin, adin nuk e kom një të e thirë, limo një qenje tjetër njerëzore. Edhe kisha harru që ndodhë, edhe kërë më ka ndodhë herën e parë në Kosovë, kërë jëmë këthy, e hum pasin fara si shoku të për të madhë, po po ashtu edhe një farë dëshire shumë të madhe, për me nëzirë pikerit, edhe më kalzu e dhonë shme ndaj tina. Aden se, une e disha që nëse shkoj në polici, s'ko me bosan. Aden kjo ligji i 3 viteve bërgem është kështu një farë,
ondre, ose një farë ligji i shkrum shumë i bukur, shumë i mirë, shumë domethënës për krejt grot, edhe për krejt burrat të cilët dojnë me pas sigurin rrugë për të gjithë. Për shkak se mendoj që është i njëjtë për ka vlefshmëria si për burrat që ashtu edhe për grot, edhe për mdo këto konë hera e parë në të cilën si një person i cili në asë një rrethon nuk pajtohet me dhunën, veç vike, veç dojsh amukone fuqishme, fizikisht mi aftushëm, për me mbrojt vetën, edhe për me mujt mës me leju që qaj sen me mdodh, aden, se dërme thonë, nga një ven super i sigurt, në një ven në të cilin me një hera, aden, dita e dytë, kër u ktheva, edhe ju më kthy dimnet, edhe ju më kone vesht me jakne, me shale, pak diqush si e qara vesht, se fryke e era, edhe aden, kur të shkojnë flokt, edhe je paka shumë, po ashtu të e thonë të njëjtin sen, aden, qysh pe arsetojnë për mes veshjes, e që nuk qëndran, edhe qysh e marrin guximin, aden në qëfar rrethona jën rrit për me mendu që qaj sen është i pranushëm ose i lejushëm, me ndodhë ose me bo, edhe plus ku është po ashtu që ajo pjesa trauma psikologjike e mungesës e sigurisë për me mujtë me shku derin fakultet. Ose dhe inshëtorët më halës. Nuk e dija ki po është një video. Adin së fakultetit është apsir pak ma e gjatë, që që vish më halë është sulbi par. Nuk e dija ki po është një video që arkullon që është bu në Kosovë në fakt për një qike të rejtë, se latisht e ka marrë dhe ka ingjizu në rukëtimin e saj brenda shtetit të Prishtinës. Edhe ki komente nga më të ndryshmet, për të gjitha moshave, për të gjitha moshave që adin është shumë kështu friksuse për mund për gjithsinë, është falë frymin aty rrit gjeneratat e reja, sepse të rrit edhe të rejat për ekspozojnë atë për herët, në mosha shumë të hershme, edhe për normalizojnë atë që kjo mënyra se qështë e dushme folme një qikë tjetër, që kjo mënyra se qështë e i qasë është një qikë tjetër. Po më duke që këshu jemi në nën vetëdije, të jau promovu si mënyrën e vetme të ndërveprimit, të djemve mes qikave. Edhe për shambull në Severin, edhe media ka pas gëgja shumë dikem këtu, sepse ka emisionet të ndryshme ku nuk është flirtim, po është kështu literalisht ngacmim seksual që i ndodh brenda emisioneve. Edhe është objektivizim i trupit të gruas, po më duket që mediat sidomos e kanë shumë atë theksuar se pothuajse secila industri tjetër, pamjen edhe dukjen e grave, edhe hajgarët, edhe cinizmi me cilin folin për trupin e dikujna, është për një me shumë poshtnusa. Aden, mu po më kujtohet një prej rasteve në të cilin ky Nas Daily kur ardhë në Shqipni, aden, e kum pas njonin prej reagimeve, e kum pas njonin prej reagimeve që thash për Alinën, pe kuptoj sa ajo reagoj, aden, me krejt bisedën që u zhvillake. Po më shkoj syni të Kelvina, Delvina, nuk jo me sigur qështë ka pas venin, qështë ka pas emnin, edhe mënyrën qështë Ermali e trajtoj këtë dhe qështë e komentoj këtë trupin e saj në publik. Shumë normalizume pa kur far pëlqimi të dhonun, të pak të në leteja pa jo pëlqimin edhe mandi jemi në regull, apeden, po pa kur far pëlqimi të dhonun, trupi i saj u objektivizo ke kamera, mënyrën qështë kamera e incizoj ke prej komës deri në majet të flokut për me po linjat e saj trupora. Po mënoj, nuk po di apo më kupton që ka më ka du me thonë, për deri sa një musafer, sa do e pa knaqën edhe sa do ketë që ka mujtë mukone trajtume, ajo është një emision. Edhe ajo është e fuqishme mjaftushëm për me reagu edhe për që ato e reagon. Për deri sa ti në për media tona e ki komplet të normalizume ato, ajo nëse cilin emision, trajtimi i saj ka qenë njëjtë. Nëse cilin emision, mënyrën që shka mera e ka ka pa qik, ka qenë njëjtë. Nëse cilin, edhe paramenoj e tashti kur të qetë në publik, të himësën edhe djemë tjerë që ashtu duhet me këqyrë një qik, se që ashtu jënë të erro kamerat, këtë qikën këto. Edhe për deri sa kjo nuk bëhet si çështje e ngriton, në mes të qysh po komentuhet trupi i saj, ti jep leje mandi edhe tjetrit me e botën jetën, përshkak se ti po e normalizën, dërme thonë media tona ndihmojnë në mirëmbajtjen e një rendi shoqënor, i cili e lejon dhe e normalizën nga cmimin seksual. Që tu kisha do është nga cmimin seksual, veç me potencu edhe dy sene tjera, se u fokusum shumë të edukimi, dhe kom për shtypjen që këtë anën ligjore kemi lunë pak anash. Unë nuk jëm juriste,
Mirë po, me qacojnë, po mënoj, me qacojnë një ligjin, e di që është vepër penale, e di që është e dënueshme, mund është me shkum për deri në 3 vite. Mirë po, që ka po shohim, është që të na ligjin nuk funksionon, edhe mandej edhe mungesa e funksionimit të ligjit është që ajo që t'jep leje për me bo diçka. Mm-hmm. Për me banalizu veprën penale të ngacmimit seksual edhe për me shpjegu qysh mungesa e ligjit e legjitimon mandej ngacmimin seksual, është e njëta që ndodh me sot të frustrum, bohemi ka njerë, kur një kerë me targa të huja e hudhën veturinën. A bëdin, mm-hmm. edhe ai rage zemrimi i mlefi jon, është që kjo nuk mundot këta me bo në Zvicër apo në Gjermani, se e handënimin. Mm-hmm. A beden, edhe që kjo është një mënyrë e edukimit dhe mirëmbajtjes një farendi shoqëror, që ligji e bjen në për shoqëri, e kur ti e shret që është vepre pa dërnushme, e banë. Dhe me thonë, edhe ata të cilët Zvicëra e Gjermania i ka eduku për shtetet e veta, nuk po edukohëm për këto, se këto ligji nuk o ka të funksionon. Mm-hmm. Edhe për që ato ata hedhe në mbeturina prej kerrit, edhe ty ta ekspozon i par mlefi. E veç paramenoje mlefin që e nin grot, kur prej momentit që del, bile ka njerë edhe në shpe nuk jena të sigurta, just pointing that out, por, në qëfë se jemi të full për catcalling, prej momentit kur del piderës shpiz, dikush ka me talshu një fjallë, mm-hmm. edhe dikush ka me të thonë diçka, edhe ligji ta miraton, përshka këse nuk e dënon, nuk e ndëshkon, edhe kur ti nuk e nalë nga cmimin seksual, mandej vjen punat e sulmet seksuale, përdhunimet edhe ashpërsimi i dhunës. Po më duket që ka njerë edhe kur folim për nga cmimin seksual, o shumë e rancime e kuptu që gratë jënë të prekuna prej se cilës form të dhunës në baza gjinore. Edhe quhët mbi bazë gjinore përshka këse ato i prekin veç gjinia, veç të qenurit gro, i bën të ndjeshme ndaj dhunës të formës e dhunës të cilin e përjetojmë. Fatkecisht na kemi pa raste të vrasjeve që nuk janë dënu, e para mendoje që ka ndodhë për ngacmim seksual. Kemi një fjallë shumë të mdoja edhe prej policisë edhe prej institucioneve që faktikisht janë të ndërtume për me imbrojt qytetartë, të thonë po e ki lypë. Po, qa ki pas vesh, a i keshët ti e të ne normal që a i të ka thonë, diqka. Edhe, kur bjeme të puna vesh, sa roha me përmendi, di që ka qenë publik rasti i Luljeta Aliut, që bashkë me avokatën Rina Kika, vetëse, në thonë, ka marrë vendim në të drejt të aktivistës Luljeta Aliut, që ka ndodha, e shkëm e raportu një rast që ndër të tira dhune, një rast dhune në stacionin policor të Kosovës, në një ndërta, se nuk përdi sa cila pika qenë, po me gjatë stacioni kryesor i policisë Kosovës që në qendër të shtetit, dhe që ka ndodhë, nuk e lojnë me denoncu me e pas kallëzimin penal, sepse nuk është vesh në mënyrë të duhun. E ta shtinë se policia e Kosovës fillon me të qënsu ty, edhe përvojën tante, edhe dhunën tante, në basë minus të qysh e vesh, imaginoj që ka mundën me mendu shqetarët e thjesht. Edhe rita në anën tjetër, për kundër që është temë shumë e gjanë, të lutem, për kundër që është temë shumë e gjanë, na për fat të keqemi të jarë fundit të bisedës, që në shani e di se që është qash problemi malë dhe ndërsektorial, sa që i dash më diskutu në forma ndryshme tjera, që me qënë se jemi nga fundi shani për mbledhje, si qysh kishim mujt si qytetarë, sidomos na që në shemi pak ma të edukum për andësin e ndërveprimit kështu njërëzor dhe të tjera, qysh që ka mundi me bu ma shumë avoku për këtë qashe që hapsira publike, private, me bu ma të sigur ta për qikat edhe për gratë dhe jo mu friksu me dalë dhe në dyqanës e për qefin danës e dishka tjetër. Okay. Unë për veti i paramenoj dy mënyra në të cilën duhen me vepru në mënyrë të përbashkët, mm-hmm. dhe me thonë jo veç njona edhe veç tjetra. E para është përshka këtë nivellit emergent të rasteve të ngacmimeve seksuale dhunës në baza gjinore që gratë përjetuaj në Kosovë, është me fillu me funksionu ligje. Që kjo më rinë me bu një farë ndalese të problemit, nuk e zgjedh problemin, mirë po e ndalon nga koegzistimi në momentin në të cilin jemi të fol, edhe e dyta për si dukuri, duhet me ndru mënyrën qysh jemi të i eduku gjeneratat e reja. Mm-hmm. Edhe kjo duhet gjithë qysh me shku në paralele. E para është në mënyrë që unë mëni e sigur të me shku prej këtu hit deri te shtëpia, është me funksionu ligje, dhe në qofë se unë e thras policinë,
mos më viktimizu, mos më fajsu, mos më dehumanizu nga raportimi që po e bëj, po më marr me seriozitet edhe me dhon dënime meritore ndaj personave të cilët e kryen nga cmimin seksual edhe çfarë do lloje të formës së dhunës mbi baza gjinore e para. Edhe e dyta ka të bëj me mënyrën qysh jemi tu i rrit që ta djem. Mos më menu mbi njeri dhe gru, njerës të dy palt, mës më ju dhon autoritet burrave ma shumë se sa që ju japim grave, dërme thonë në momentin kur tja trajton tjetrin si të barabart, automatikisht janë një të drejtën për me thonë po edhe jo, edhe për me thonë pëlqem, është urgjente me u diskutu për konsent për seksualitetin hoptazi, përshkak se përderi sa nuk kemi komunikim mbi një tem, ka me met tem tabu, ka me met tem të cilën nuk e flasim edhe mandej që ajo bot problematik në vetim. Edhe për që ato mendoj që edukimi paralel me funksionalizimin e ligjit është e vetëmja mënyrë që me i kriju hapsinat private e publike të sigurta për gratë. Nëse këto të edukimit nështë e shojë mas do gjeneratave, si jo bashkë me njerë, po për me njerë e kemi ligjit. Që ka shpresa pozitive, pa tjetër, konsideroj që të rinjt, por adi janë disa shembuj që të bojnë me menu, okay, jemi në rrugën e duhun, masa ne vishë dërë diska tjetër që... Une kisha thonë pa pas edukim të mirëfillt seksual në për shkolla, o shtë këgja problem me diskutu si tem, përshkak se ti peshe edhe sot, adi në fillem me patëm që apo folim për qëta, apo folim për qëta, edhe shkun 50, I don't know. Po të kam shku plot minuta për, se fjala fjallën edhe, po më në jo veç fjala fjallën, po më abeti i mirë edhe dukuria shumë e rëndësishme për me u diskutu. Edhe, e njej du të mukon edhe edukata seksuale, po më në Holland, consent, pëlqyeshmëria, mësohët prej klasës par. Mësusja dela atjetë dera edhe i vetë mit, a mu i met për qaf? Dërë me thonë, para më nëje, kur edhe, kur ti i jep autonomi trupore tjetret për me determinu që autoriteti jot i edukimit mësus jap dhe veta mojmet për qaf. Edhe normal që ai fmi rritët në frymën në të cilin edukohet edhe e krijon një mendësi në të cilin me apo pa autoritet autonomia trupore e tjetret është shumë ma e rëndësishme se so apo dënti aspo dënti. Absolutisht. Absolutisht, faleminderit shumë Rita, em pesho që të dytë shumë kem shumë të investuar në çështje sepse është një diçka që sidomos ti në fakt e lufton në bazë ditore për shkak të aktivizmit dhe punës tonde, që faleminderit shumë për bisedën edhe për shpresën që kemi zbërthyer me provokimet e nevojshme të të dëgjuesve, se konsideroj se çajo është rancëshme pak me e çmëntuçat të ditën e rahatisë që kena sepse kur rahatia jonë se nën rahatin dikun tjetër, gjithçysh ka diçka gabim në çat mes. Po, edhe është u bë diçka e mirë. Faleminderit shumë edhe ty. Faleminderit edhe juve dëgjuesve më të mirë në botë që qëndrut me neve deri në këtë orë të vona për me e dëgjuar edhe për me pasur tani diskutim që është ndër të tjera goxha provokativ në sensin e mirë të fjalës. A vëzhgo është një diskutim pak më konstruktiv mbi çështjen e ngacmimit seksual. Ju vazhdoni të qëndroni me programacionin e Radio Dugaxhinit edhe ne me Di Podcast të takojmë së shpejti e deri atëherë ju uroj gjithatë të mirat në botë. Faleminderit, mirëmbetshi dhe natën e mirë.